Burgu i Spaçit tashmë është i njohur për të kaluarën e tij famkeqe dhe trajtimin çnjerëzor që u është bërë të dënuarve politik që mbaheshin atje. Por lëna në arrest dhe rënimi këtyre institucioneve, po i kthejmë vuajtjet dhe torturat që janë bërë atje në legjenda, që kujtohen her pas here, duke shkuar drejt harresës, por pa reflektuar për atë që ka ndodhur. Sot vendi jonë aspiron Evropën, të njëjtën aspirat për të cilën qindra e mirave u persekutuan deri në vdekje. Dhe kjo nuk është rrëfenjë, pasi fatmirësisht janë ende gjallë njerëz që e kanë përjetuar dhe tregojnë. A dy po sjell një pjesë të kujtimeve të Zenel Drangut, që kaloi 14 vite në burgun e Spaçit. Dhe në godinat e rënuara të këtij burgu, ai kujton jetën brenda rrethimeve të shumë fishta me tela dhe natyrisht vuajtjet dhe torturat fizike dhe emocionale, ku nuk kishe mundësi as t'i jepje dorën familjarëve që i kishe për te hekurave të ftohtë. Unë si burgosën kam hi prejtu i derë edhe kam hi një këtë pozicion. Këtu kam pasi pal hekra derë në tavan nëllët dhe këtu kanë kënë i pal hekra tjerë po derë në tavan. Dhe polici ka ardhe ka nëjë punë midis. Familje ka nëjë atje, ku kam shri dorën prek nëjë dhe familje pre nëjë dhe ndaku ma e te gishtave. Pra që nonën s'ke pas mundësi me përqepu, apo një fëmijë të vogël s'ke pas mundësi me përqepu. Të burgosurit të lënë në shi dhe dëbor, në diele në të nxehtë, arrinin deri aty sa që të hidheshin qëllimisht mbi telat me gjemba për të vdekur. Tortur në shi dhe në borë, na kanë dhënë edhe orë si mas oficerëve që ishin spilëzi, tonë në taras, tora borë, apo tora shin, si me t'i ujë dhe në palë. Shumë mirës që janë hëllë dela me qëllim për të vëra. Ato që rezistonin, ishin të detyruar të flinin në kushte më të vështira se sa baktit. Dhe tjetja ime pa keni të në qoshe. Pa si që shifni, tu dhoma ka keni me tre kati. Pa kati për ka keni tu, kati dytë ka keni tu sipër. Pa me tre kati, 10 vetë kanë tjetë tu poshtë dhe tu pa 30 në gëtë kra. Në këtë mënyrë Zeneli ka kaluar 14 vite të vështira brenda këti kampi që njerëzorë. Vujtje kanë kënë vend, vujtje vend të të merit, nuk t'i kanë zhjilë durë dhe kanë pas me hangër bukë, pas me kry detërimet vetjake. Dhe i gjithë kjo vujtje, vetëm për faktin që Evropën dhe Lirin për të shpresuar një jetë më të mirë, guxoi ta kërkonte para kohe. Dhe tani me dhimbje, a i ndonë se është i lirë fizikisht dhe i lirë të shprehet, me keqardhje konstaton se në këto 30 vite, vendi nuk ka demokraci. Në i demokraci e plot të në vëndin tonë, dërsa se janë dënu dënimet e frimëve të komunizmit dhe nuk a integru kja shtresat për një politik, jopse ne kërkojmë, si më thonë, me në shpaguat e që kanë bënë, në si mënyrë, pa të pakën mas jenë në krytë të dytyrës, prokurorë gjikacë dhe që ma të për deputet, që të në bëjnë moral, ne fjallë që s'ka ndonë që janë papa për vetë. Dhe nëse vendet të tila si ky burg famkeq do të lijen të fashiten nga koha, edhe shoqëria do të harrojë se çfarë sakrifica shka bërë ky popull për të arritur atë që shumë politikanë sot, disa prej të cilëve pjesa e atij sistemi, e kanë pjesë të agjendave të tyre dhe premtimeve për të rifituar votat.